Idajet Beqiri për Altin Dumanin, 4 dosjet e mëdha që duhet të hetoj, ia çfarë duhet të ndodhë deri në shkurt. Avokati Idajet Beqiri ka renditur 4 dosjet e mëdha që duhet të çojë deri në gjyq kreu i ri SPAK Altin Dumani. Avokati Beqiri përmendi Gërdecin, Cezdia, Inceneratorët dhe 21 janarin. Për tre prej këtyre dosjeve, Beqiri thotë se kryekoka është ish kryeministri Sali Berisha, i cili duhet të dënohet me burgim të përjetshëm. Parardhësi i Altin Dumanit kishte shansin të bënte histori për veten dhe vetë SPAK. Dosjet që ai kishte në dorë bashkë me SPAK, nëse do të çonte 4 prej tyre në gjyq, do mbahej mend sa të ishte jeta në këtë vend. Kryedosja ishte Gërdeci. Është thuaj se i hetuar. Gërdeci nuk do kokë turku. SPAK po e përdor me një kokë turku tjetër. Tani do të bëj një kokë turku tjetër, Fatmir Mediun. Por nuk shkon te kryekoka që është Sali Berisha. Duhet të dalë me burg të përjetshëm. SPAK e ka këtë dosje. Dosja Çezdia, dosja e vrasjes në bulevard, që thotë se do vrisja dhe kreu në opozitës. Duhet të hetojnë dhe inceneratorët, tha Beqiri. Kreu në rritës pak Altin Dumani e quan si më të përshtatshmin për situatën aktuale, por nëse deri në muajin shkurt 2023 nuk çon përpara 4 dosjet, sipas Beqirit është i dështuar. Nëse brenda muajit shkurt nuk e çon përpara këtë dosje, është i dështuar, do konsiderohet që ecën në gjurmët e të atit të parit.